Përshëndetje të gjithëve. Prej mos e 9 muajsh, gjithë sistemi ynë shëndetësor është në gatishmëri të plotë në përballje me këtë virus që po sfidon mbar botën. Ne jemi duke vijuar punën tonë për të fuqizuar kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor, duke filluar nga përmirësimi, testimit, gjurmimit, izolimit dhe në këto momente përfshirja e testeve të shpejta brenda muajit dhjetor do të bëjë të mundur edhe kufizimin e mëtejshëm të përhapjes së virusit. Bazuar në planin tonë të vjeshtëdimrit, kemi siguruar gjithashtu vaksinimin falas ndaj gripit për grupet të riskuara për 368.000 qytetarë dhe sot kam rritur sasia e fundit prej 230.000 vaksinash që po shpërndahet në të gjitha qendrat shëndetësore. Si pjesë e planit ton, ka filluar gjithashtu rimbursimi i paketës së barnave falas për çdo qytetar të diagnostikuar me COVID-19. Spitali COVID-4 dhe spitalet rajonale janë gati për të shërbyer pacientëve sipas skenarëve në strategjinë tonë të vjeshtëdimrit. Për të përgjigjur gjithashtu nevojave dhe për të mbështetur stafet tona të shëndetësisë, kemi punësuar deri në këto momente 270 profesionistë të shëndetit. Ndaj me zemër, dua që të falenderoj ekipet tona mjekësore në të katër anët e Shqipërisë për gjithë punën, sakrificën, për kushtimin që ata kanë treguar e po tregojnë në këtë kohë shumë sfiduese. Bazuar në përcaktimet dhe udhëzimet e organizatës botërore të shëndetësisë. Dhe analizën gjithashtu mbi bazat dinamike të situatës epidemiologjike të bërë nga Instituti i Shëndetit Publik dhe Komiteti i Ekspertëve, situata që jemi sot paraqitet në një nivel lirisku të shtuar. Ekspertët e Institutit Shëndetit Publik vlerësojnë se impakti i masave që ne kemi ndërmarrë deri më sot vlerësohet në hapësirën kohore 4 deri në 6 javë nga fillimi i zbatimit të çdo mase. Por që këto masa të kenë efektin e pritshëm, duhet që të zbatohen nga të gjithë, me përgjegjësi edhe me përpikmëri. Të dashur qytetar, ashtu si kur se ne e kemi përsëritur në këto javë. Për ne, shëndeti juaj, shëndeti është i pari, shëndeti i fëmijëve tanë dhe mirëqenia e përgjithshme e fëmijëve tanë, siguria e tyre janë prioriteti ynë absolut. Deri tani, siç ekspertët kanë analizuar, fëmijët nuk vlerësohet të kenë apo të jenë transmetues të lartë të infeksionit nga SARS-CoV-2. Rezulton nga ana tjetër se protokollet e sigurisë në tërsi, pra në shkolla, janë zbatuar nga strukturat arsimore, gjë që është reflektuar edhe në shifrat që ne ju kemi prezantuar. Por, për të minimizuar risqet gjatë kësaj periudhe, ku të pranishme janë edhe infeksionet të tjera respiratore, kemi peshuar rëndësin e ekuilibrit të mirëqenies dhe sigurisë të shëndetit të fëmijëve tanë dhe pas rekomandimit të komitetit të ekspertve, kemi vendosur që t'i rekomandojmë Ministrisë së Arsimit, Sporteve dhe Rinisë që prej datës 1 dhjetor të aplikojnë skenarët që parashikojnë kryerjen e mësimit të alternuar. Pra, në formën klasike me prani fizike dhe të kombinuar gjithashtu me mësimin në distancë, pra të online, bazuar sigurisht këtu në specifikat e sistemit arsimor, por gjithashtu dhe në të dhënat lokale të situatës epidemiologike në bashkëpunim me autoritetet shëndetësore. Të dashur qytetarë, në këto 9 muaj kemi nxjerr shumësime dhe në fakt shumësime janë nxjerr kudo në botë. Një prej tyre mbetet i pandryshueshëm. Masat në mbrojtje të jetës kanë efekt vetëm nëse gjithsecili prej nesh, gjithsecili prej jush merr përgjegjësitë e veta. Në këtë pandemi çdo veprim i pakujdesshëm ka pasoja të drejtpërdrejta në shëndetin tuaj dhe në shëndetin e të afërmve tuaj. Përpara kemi një dimër të vështirë, por sot shpresa që do t'ja dalim të fituar në këtë luftë është akoma më e madhe, është më e madhe se kur më parë, pasi lajmet e mira që kanë ardhur nga kompaninë ndërkombëtare për efikasitetin e vaksinës janë shumë inkurajuese dhe gjithashtu Shqipëria ndërkohë ka hedhur tashmë hapat dhe po punojmë intensivisht për të patur qasje në këto vaksina, njësoj si shtetet e tjera në botë. Të dashur qytetar, në fund kam dy fjalë edhe një lutje për të gjithë ju. E kuptojmë fare mirë dëshirën për të festuar, aq më tepër që në këtë fundjavë kemi dhe festat e nëntorit. Por këto vit,
këto festa na gjejnë përballë një sfide të shëndetit publik, që ndodh një herë në shekull. Patriot sot është kush qëndron në shtëpi. Kush qëndron në shtëpi dhe mbron kështu shëndetin e vet, të familjes vet dhe të gjithë të afërmve të tij. Do të vijë një kohë kur ndër fitoret më të mëdha që do të radhisim, do të jetë dhe kjo. Fitoria që arritëm së bashku në betejën për shëndetin.